Lidhe me këtë emën të Allahut an-Nur është një lutje që e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Ibn Abbas të transmetuar dhe e kanë përcjell këtë hadith Buhariu dhe Muslimi në Sahihut e tyre. Kjo do është përcjell si lutje e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur ka dalë për namaz sabahut, apo para pse disa dietar kanë thënë se është e përgjithshme, nuk thuhet vetëm në këtë rast, po në çdo situatë. Nga se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Bashiril masha'ina fi dhulam bin nuri tami yawm al-qiyamah. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përgëzoi ata që ecën në errësirat e natës me dritë të plot ditën e gjykimit, nuri tam. Jo ata që shëtitin natën, apo po çka ecën ata? Çka përzim nata? Sabahi dhe yatsia. Ata që dalin me fal namazin me xhamat sabah dhe yatsi, këta ecën tërë. Është tërë, njerëzit flajnë, është natë dhe dalin. E ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bashiril masha'in, ata që ecin, ata që dalin me fal namazin e sabahut dhe të yatsis në xhami, përgëzoj me binuri tam, me dritë plot yawmul qiyamah. E çka është kjo ditë e plot, do ta përmendim në fund të pikave këtu, mirë po me dritë të plot. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka dalë në errësira të namaz sabahut, e ka këndu një dua që ka kërku prej Allahu xhallahu ala me e ndriçu të brendshme të jashtme ti. Dhe ka thënë Allahumma ij'al fi qalbi nura, wa fi sam'i nura, wa fi basari nura, wa fi yamini nura, wa an shimali nura, wa min fawqi nuran, wa min tahti nuran, Allahumma ij'alni nuran. Kjo është transmetimi i Buhariut dhe Muslimit. Ka transmetime ku ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sikur se tek Hakimi, ku ka thënë wa fi lisani nuran, edhe në gjuhën e tij më bë të kem dritë, wa a'dhim li nuran, edhe më rrit sa më tepër dritën. Shikoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dua që pak mirë me këtë dua, qase ka bëj me ndriçim dhe me nur. Ka Allahumma ij'al fi qalbi nuran. Ka fillu o Zot, zbrit të dritën në zemrën time. Nga se veç me këtë dritë njëri, apo i jap kuptim pse më uqun 4 sabahit me dal natën. Apo kur far kuptimi tjerë s'kan. Kam kuptim ata tjerë varëse që shohin apo. Andaj njëri në esencë apo duhet më ndriçu me diç, po them kushtimisht më ndriçu me diç për të orientuar në drejtim të caktuar. Dikut i është ndez drita e interesit caktuar, për shembull të dunjallokut, dhe qohet për shembull në 4 në sabah, tash edhe e prish gjumin, edhe del, dhe ka jenis këtë tërë, aj po e sheni dritë dikun, në interes, dhe aj po e tërjek. Interesi dunjas. Dikut i është ndez interesi i epshit Allah në falt, apo, dhe qohet natën, del dikun, me bo një pun të pesë të thlisht. Apo, edhe ati është ndez dikun një qiri dikun, që po e tërjek me kalzan, në këtë ersir, që tu dëshmë ardha. Ndërsa dikut i është dhez një dritë tjetër, apo, ajo është drita i ibadetit në xhamia, edhe tërjek, hesën këtë drejtim. Andaj ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, o Zot, ma zbrit dritën në zemër, se drita e dunjas nuk zbret në zemër. Apo, drita e epshit nuk zbret në zemër. Kur ti zbret robit drita në zemër, apo, i fik dritat e tjera nuk i shaptën. Nga se kjo është drita më e fuqishme e mundshme. Kur kjo ndezet, fikën drita tjera, përkundër joshjeve tjera, dhe përkundër thirrjeve tjera, dhe përkundër interesave tjerë, kjo dritë e zemrës i fik interesat e tjerë, dhe niset për xhami i lën të gjitha interesat e tjera, çfarë do qoftë ato. Niset për ibadet, niset për adhurim të Allahut xhallahu ala, niset për nështrimin e Allahut, leximin e Kuranit, nga se drita e zemrës është ajo që ka ndëgjuar më tepër. Prandaj edhe normalisht ku ka dritë më shumë, aq më tepër njerëzit drejtohen në atë drejtim. Për shembull, paramendoje ku i ki 4 lokale para vete, 3 janë me qira, duhet me shku me këshu mirë ato mallin që ka, i tjetri i ndriçuar nga gjithë anët. Ku futesh ti? Haj që është i ndriçuar nga gjithë anët, nga sa ai që tu po shoh mirë. Prandaj ka thonë Allahu me gjallë fi qalbi nuran. O Zot, zbrit në zemrën time nur, dritë, që me te shah ka duhet shkoj,
që me të shë çfarë duhet të bëj. Prandaj drita e zemrës çka është? Dritës e syrit arabisht i thonë basar. Ka që syrit i thonë ajn. Syri është ajn, apo? Po ajni nuk shë, nëse s'ka basar. Apo? Andaj i thonë basar. Dritës që mundëson shikimin. Ndërsa dritës së zemrës që mundëson shikimin gjithashtu i thonë basira. I thonë basira. Njëjë sikur se basar. Më që ka shtu një basi, se kjo është e magat se kjo basar. Apo kjo është e magat. Andaj, Allahu Gjallahu Ala i ka thonë pejgamberi sasëm kul, apo, i ka thuaj këtë njerëz, apo, se në qëfar thrat ti, se është rruga jote, apo i ka thonë ed'u ila Allahi ala basira. Thras tek Allahu ala basira, s'ka thonë ala basar. Thras tek Allahu, jo më ato që kam shojnë sytë, realiteti, jo, ala basire, më ato që ka thëtë zemra, së është mirë dhe keq aftën. Jo basar. Apo, nuk thras te Allahu me sytë e ballit. Plot njerë thirin të Allahu me sytë ballit aftën. Qështu e shë, qështu të mja ballit. Po të i msheli këta syja aftën. Apo, nga se këta basar, vim për të shka tjetër, ama jo me përcaktu davetin, edhe agjendën e davetit. Ajo bëhet me basira. E basira si ka thënë Allah Gjallahu Ala. Po kur këtë fikët, diçka duhet me konë qele thëre, e buhet basar i qele aftën. Andaj, gjallëria e zemrës, që ka thënë, Allah me gjerë fi kalbi nuran, zbrit në zemrën ti me nur, është që kjo besira ja, e thële e man aktive agjendën hynore gjithë më një zë situatë aftën. Edhe me qëka dush më morë ti, edhe me qëka dush më prekupu ti, edhe me qëka dush me thirë dikon tjetër, edhe me qëka dush më marë situatët saktuara, edhe qëka dush me bunë këtë rast, kjo ka zënë, besira, që kështë sytë kalzojnë, njëjtë, apo? Nëse jenë situatat sa këtu është një gvrim, këtu është një punishte punojnë, e këtu një lulishte, e këtu një shteg, ka jam synë. Po ka të zënë synë, Allah, besar tëtë, që sa du të mira. Se ti e tu pa, ka mira. Apo? E po dhe zemra du të me i pa, ku ka punishte, më shka, sa aty bjenë, aty apre që ka, aty jënë qelë gropa, të mëdha që mund të bishë në to. Po mungesa e besirës, nuk alarman. Nuk alarman zemra për rreziqet në rrugë që janë ato. Pra e ka thënë Allah me gjallë fi kalbinuran. O Zot, më zbrit në zemrën time dritë, që me te i shoh gjërat, i një njerëzit, e di kush e ka për një me, kush e ka për një me. Apo, kjo është ajo që i thotë Ibn Qayyim rahimullah, firasatul mu'min. Apo, sikurse ka në hadith në pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, pse ka mos pajtim rreth saksisë së tij, hadithi Tirmidhiut, u ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ittaqu firasatal mu'min fa innahu yara bi nurillah. Ka thonë ruajoni firasën gjuhën shqipe i thonë pikasje. Pikat diçka që nuk e shohin syt, po e pikat zemra. Për te asaj që shohin syt është diçka aftën. Është një pamje, një shfaqje për te synit apo. Është një gjendje tjetër që sheh. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ittaqu firasatal mu'min. Ruajini nga ky lloj i shikimit besimtarit, nga sa i shën këtë rast me binurillah, me këtë nur. E kjo është shikimi i zemrës, apo? Ai nuk gjykon se kjo është i keq ose publikisht. S'po thon për gjykime, se nuk guzon me gjyku me firase. Apo, por e ndin se a me bo shak, a mos me bo shak. E ndin a me i besu, a mos me i besu. E ndin a e ka sinqerisht, a ka sinqerisht. Jo për me gjyku, kjo është i sinqert e kjo është i sinqert. Gjykimet bën baza tjera, por për vlerësim personal, kush më pëlqen mu, kush më flan mu, kjo është diçka e brendshme. Kjo është e dukshme. Kjo me besar nuk bëhet, kjo bëhet me besinë të brendshme të zemrës. Apo, pra sa janë mundu për shembull me imponu në të kaluarën njerëz që dikush me i dasht. E kur kush i ka dasht. Edhe sa janë mundu tjetër me i pengu që dikush me i dasht, e këtë i ka dasht. Apo, se dashnia dhe respekti dhe pranimi i diçkavit nuk bëhet bil besar. Se besar çka është? Është njërin për shembull në karrik, i fort, ka ndikim, apo këtë është syni. Ama zemrat nuk i bujnë përshtypje këtë pamje aftën. Zemrat duhet pa diçka tjetër për me dashur aftën. Jo ato çka e ka për jashtë aftën. Prandaj sa kanë bë që mos mu dashur Ibn Taymi rahimullah. Sa kanë bë aftën. Po para mëna kur të mobilizohet pushteti ekzekutiv dhe pushteti shpirtëror dhe moral bashk dy të bëhen për mërzuri njëri aftën. Ama bashkë ju mbo aftën. Edhe
udhëheqës asaj kohe, fatkeqësisht edhe hoxhallarët asaj kohe në shumicën e rasteve, edhe shumë janë bë bashk, edhe kanë nxjerr gjykime shumë ekstreme, qafir. Pa bes, si kanë thonë ka deviju, ja, kafir, fetva, kanë nxjerr muftia e asaj kohe. S'ban me nguse, ka dalë për feje. Shiko, din këtë shkollë, apo? Edhe prap se prap, jo mas ti, në kohën e ti, prap se prap, mas shumë dhe ka ndash Ibn Taymi rahimullahu. Sa që, në situata caktuara, për shembull, kur është dash me luftu kundër tatarëve, halifja, si ka thirr ata të tjerë, mbledh me milet në atë. Apo? Po këtë ashtu e kanë shpall, këtë rrezikshmin e kanë thirr, hajde ti kallzoju që duhet me luftu atë. Se s'na besojnë ne atë. O pa të këti besojnë më shumë atë. Pse? Pse kjo është Allah më gjallë fi kalbi nurën atë. Apo kjo një shumë në nur tjetër. S'është kjo basar. Kjo është basira. Dhe Ibn Taymi rahimullah në kohën e mobilizimit për tatar, apo sikur është përmend, ai ka qenë që i ka udhëhequr shtrit atë. Ai ka mbledh, ai ka motivu, ai ka fol, ka flajt me ushtarën e përshtatora çdo nat, tu i mobilizu, tu i motivu, tu i dhoni fuqi i timanit për me luftu, duke i thonë se në nëntësir, këna me fitu, i ka mbledh, thuj inshallah, thuj, qaq me bindi ka se në nëntësir, këna me fitu, sa i ka po diçka që halifja s'ka po, halifja ka po i ngrati me sy të synë, me të ballit, që të në se ne mujmë të këtë njeri, që po këna me fitu, ka thonë se në nëntësir, këna me fitu, i ka thonë thuj bële inshallah, ka thonë e kulu e tahqiqan, wala e kulu e ta'liqan, apo ka thonë se thonë, kacavjertë se juve, inshallah, po e kacavjertë është ajaptën. Unë e thonë tahqiqan, unë e thonë për një me që shtu ka me ndodhë. Me vërtetimin për zemrës, e thonë tahqiqan, pëse unë më të po diqka që ka shenë të po ju apëtën. Pra ne ka thonë se në më të sërë. Edhe i ka bo veprimet e caktuara. Pra ne një nga luftat më të fuqishme që është bo kundër të tarve ka qenë Ramazan, apo? Dhe usia ka qenë e ladhë, se fuqimisht, apo, Ibn Taymi ka unë fëto prish në apëtën. Para mëna, kësa besim ka pas, qafiri kanë thonë, ta shky po thot prish në Ramazanin, ta man bibjen që është apëtën. I kanë besu apëtën. Se pushteti i zemrës, apo, nuk ndërtohet me pushtetin e tokës. Nuk bëhet ashtu apëtën. Nuk bëhet. Se njerë shuën diçka tjetër. Prandaj, Allah me gjarë fi kalbi nuren, ma jep dritën e zemrës që të shë ato që ka duhet një me po, jo ato që ka shuën kejtë tjerë sirë. E së është interesant, kejtë që ka shuën tjetë, e aty me po, pëtën. Apo? Pra ki qef me konë, për shambull nëj, si kurse njerën këtë botë, kanë qef me po diqka, që jo kejtë e shuën, për shambull, kur o ingjizu një emision, aty ka pas sërime, tira ka pas nështë edhe ka pak gabime, ka pas lësime, kanë qef me po që ato të ingjizu, se ato kur del në fund kejtë që e shuën, si do këtë interesant ato. Do pa me që si shetë gjithë kosh ato. Andaj këtë e ka kërku pejgamberi së thëmë, Allah me gjarë fi kalbi nuran. Nëse derdhet nurin kalb, apo, ku fillon më ushtri? Ka thonë u afisem e nuran, edhe në dëgjimin më bo me dritë. Apo, kur të ndëgjaj të di, apo, a ka tinglimin e hakut, ase ka tinglimin e hakut. A mund të din që s'kallë marrë njëra, wallahi veç le të futët nuri. Me tinglim e njën, apëtën. Po edhe në këtë botë ata që në marrë muzikë, me tinglim e njën, apo është falca, është në unë se marrë vesh. Unë se kam ata. Po ai që marrë me tinglim e marrë vesh, apëtën. Ai që marrë një kut gotë me ari, artari, apo, e veç eshe, ose me argjent, apo, ai veç eshe të falca, apo, ku përshe bre lope? Po falca, Allah. Pse? Pse janë gjë, qehrën janë gjë, apëtën. Apo, po pse në gjë? Përdërimi i tepërt. Përdërimi i tepërt. E nëse njeri non-stop ngon batil, apo, e kur trenohet me ngu hakun, a i se janin tinglimin më kur, apëtën. Po dikur që veç hak ka ngu, apëtën. Nesër me ja prodikon, me ja kalzu batilin, dhe sa që unë zdi që është e kundërta. As nuk di me reagu me tonë që i keq e kia, ma që është është, apëtën. Apo? Ama kjo zdu me konë basar, mu quna, kjo, po them, a është e mundshme, lype pi Allah, ta zogje. A i ka, pi ulemave, e ka thonë një hadith, ka në daif, ka dalë, o ka në tinglimin daif e ka kjo. Sflet shtë pejgamberi sasërën. Për një me, i shetë hadithe, a i sa i është i mire, sa është kjo hadith i pejgamberi sasërën? Se ka në gjyrë në hadith, tinglimin në hadith se ka. Pse? O fisem i nura, këtu ka nur, si të nin, edhe fisem i nura është, kur thot dikush filoni, tha që shtët, ja, stot e kështot. Po, stot e kështot, unë e di që thot e kështot.
se ky nuri i veshit apo t'jap një farllëj, ka dalë se që po thojmë për to që ka thonë kështu, ti e din që ai s'flet kështu. Ama ai që ka këtu nur, ai që s'ka nur, rri 20 vjet bashk, edhe mas 20 vjet janë dikush që çdo ka thonë, e diun e mati kompriçë ato që shtopën, subhanallahu. Po ti ku është nuri i veshit me thonë që ka dalë, bile pak ka dalë. Andaj fusemi nuran, me pas nur këtu, me kuptu që ka dalë. Këtu është një dritë që ndriçon errësirët e paragjykimeve dhe shpive dhe takuzave. E ndriçon kjo ka një dritë, s'lan gjithçka me i këtu. Po në qoftë se jep veshin gjithkujt, apo çfarë don me fut to, kush don çka thot apo ti fikin dritat. E kur fikin dritat pastaj çka derdhë to e mush e para atë. Kush vjen i pari me ta mush veshin, çaj është më i saktë më i mirë apo. Kjo s'është kush vjen i pari valla. Kjo s'është kush vjen i pari. Kjo është kush vjen me më të vërtetën, e çatë e mush. Andaj wa fi sam'i nuran. Pas e kanë wa fi basari nuran. Edhe në sytë e mi o Zot më jep nur. Nur që njeri, subhanallah, me këtë nur i një njerëzit, apëton. Me këtë nur i një njerëzit. Ka herë, nur i njerit është në sytë e ti për të pa dikën. Po ka herë është në fytyrën e ti tjerë të shojnë të apëton. Për shembull, sa ka më propagandë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se është kedhab, ranca apëton, është të shpif. Kanë shku plot pe arabëve që janë njerëz, ata i njohin njerëz, kanë edhe me llojin e njëri. Apo kur e kanë pa kanë lejse hada bëu që kedhab. Fytyra e tij është fytyrë rancë apëton. Rancë ndryshe dukun apëton. Komponë ranca boll. Apo i ngjaune që shon apëton. Fytyra e tij është fytyrë rancë apëton. Ose kanë fytyra e tij është sirbazat stën kështu apëton. Ata ndryshe flasin. Ky fjalim s'është fjalim falltor apëton. Yusuf sa për çka u i burg apëton. U hi për akuzë të amoralitetit në udhë billatë. Njërë që ka dash me bo amoralitet me grune e princit, grune e ministrit madhë, kërë ministrit në shtetë atër. Mirë, ata dy që ju një bërë për një me për krima, ata i njojnë shok të vetë, ata e din që shdo këtë kriminelli, e din që shflet, që shflen, që shrenë, ata e din. Në ka është njëjtë gjumi kriminalit dhe njërit pafajshëm. Sa është i njëjtë? A edhe kur flan dihet që kur të rrin, kur flet, kur të lëviz dhe din që kë me cilën grup më ata. Kur i kanë pa ëndrat, para se më ia shfaq ëndrën e sutës që kanë thonë. Inna naraka min al-muhsinin. Nuk dimë ata çka të kanë akuzuar që kanë pas baza, po, për na po të shohim që fort burri mirë ka kapta. Andaj ne komentojmë ëndrat Allah i lam. Ata ku e kanë ditë që Jusufi komenton ëndra? Mi po e kanë pon fytyrë se që kjo është që është burri mirë apëton. Ama kjo është, para na ata kanë qenë në gjendje të mëkatit dhe të shirkut, apo edhe e kanë pa kështu burri mirë. E paramendon na në gjendjen e imanit edhe të besimit, na duhet drita e këtij imani me dalë në fytyrë veç, me dalë në sy për me pa të vërtetën, për me pa realitetin, për me njoft ato që po ndodh për neve ato. Për ne kanë u fi basari nuran, kanë u an yemini nuran, edhe pe djallës u an shimali nuran. Djallës dhe majtas më bodrit. Çka është kjo djallës dhe majtas më bodrit? Një për kuptimeve është shok që i kanë për rreth, apo bëmi ata me kon me dritë. Jo, unë e dritë ata në terr s'ban ato. Shokët e djallës që ata që më rrin kësaj, ata anë jemini u anë shimali nuren, ose e ka kuptimin anë jemini u anë shimali nuren, djathas edhe majtës me bodrit, që ka cilna, djathas nëse shkaj, me kon me drit, me kon me argument, me kon me fakte, mos më sill me hamendje, mos më sill me mjegulli, edhe majtës ka të shkaj me kon me drit, gjithë mund t'jem qërësit plot, ka do që cilna djathas, cilna majtës, tje sill e ime dhe orientim, ka e qarta, dhe ka e që sështë e mjegullume, absolutisht. Pastaj ka thonë, o min fauqi nuran, o min tahti nuran, apo edhe bi mu bën nur, edhe mu bën nur, do të më ndryshon nga të gjitha anët. Ka thonë përshëndime që në dash, ka thonë, o min amami nuran, para meje dhe këdi, o min khalfi nuran, edhe mas peje me pas drit. Qka është për para me pas drit?
Për para me pozitin është që, o Zot, sikur që me ke pru me vi dhe i këtë ti, mundësova që dhe i takim me ty që ka për para, këtë me pëndri. Mos ma erësër rrugën në asë një situatë, në asë një stacion. O min amami nurën, krejt që ka kam për para në të dritë. Tjetëra, o min khalfi nurën, dhe këtë që ka të mas veti tjenë dritë për tjerë, mos devjan, mos të rësot kërkush me punë që një që ku në formatën atër. Në veç ati familja, veç ati familja. Apo njëre mas vetë në udhë dhe bila, apo, dhe me shërë mas vete, edhe njerët pasaj që kushe përndirë, sot këshia ka mres i kalon dikush mas vete, së një njerës të e ka bërë filon të i përru zbanë atër. Apo, anë e kalon ertë mas vete, që njerës nuk po ka mundësi me leriu të deportim e dritët për shkak se, dikush mas vete i kalon. Edhe apo një khalë finuran, e ka një kuptim ka unë djetarët, që me lonë të shkrimtar të uzuar në dritë Allah të zgjellë. Në khalë fi kush jetë mas të e familja jote, jetë mas të e familjore tu, fëmijët tu. Ata të mbeten në dritë, sikur që ti ke qenë në dritë. Në khalë fi, o ala lisani nuran, i kështë është përfimi hakimit, o Zot edhe në bigjuën ti me mundësë që të ketë dritë, të flasë hakën, të flasë të vërteta, apo të flasë atë që duhet, e mos të afiki këtë ersirë me përgërim e me shpifje me afuza e kështë më radhë, e se fikë dritë e hakët. Apo, vallaj, qdo përgërim që të gjuës, e fikë nga një poqë të nurit, që e pengon nesër furit e hakët e ma që duhet. Gjdo në partje e fjallëve, i fikë do poqë e këto. I fikë. E tash, një, e qovë se për shemë, i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, para fjallën që ka thonë, për Safirin ibn Haj, kasira. Aisha ka thonë për Safir, përsa së e mugë me të këtë sëri. Po këmë jo për me, po që, Muhammed me bërë. E ka qenë Safir e pak e shkurt. Ka thonë, së e shkurt me të këtë Safir. Ka thonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, e ka thonë një fjallë, një muzi që bimaj në bahër le efsedet hu. Apo, me hu me gjumë detit sa namin e bahër. I termita. Që për të si tonë. E të nëmbolon komplet detit. Që fjallë me pohë mundësi të ta. Me të ka du praktikisht. Sa keq ke full, që pe kohëm që fjallë për gjumë detit. Qka bërë? Termet, sa namin e bahër. E të nëmbolon me detit, me tukë, me këti të nëmbolon. Ano një fjallë, pa kur fa tendenca. Po po që ma bërë. Para me në kur përvejmë është tendencios pasaj. E atë fjallë përna, kur të gjush një gjuhë. Sa bidet i fika do në rrujë. Apo? E tani hakun me thonë. Hakun në pëndërsirë. Apo? Hakun e dritë. Shnurë. Që nuk ka më të gjithë kush me thonë. Fletë njerë që flasin kundër djetarë. Apo? Ata që i përbuzin dhe i nënqmojnë në gjallarët. Apo për të lërgu njerës për tyne. S'ka mundësi me po gjëtën e nurë të jetën. Pa mundshme, s'ka mundësi me pas nurë. Nëse e fikin këtë nurë me përgojime e ulemave, e fikin këtë nurë me shpifje dhe akuzën e ulemave, nësë mundë me kur hak, që se prejke në njerës ma dashën të Allah gjellë gjellë lukuar. Unë së vratë për individa këta e këta, apo, po lasë në tërsi të një institucioni që i përgazon musliman e që ulemave. Ana e njëri që thëtë për shambull, ulemat që ka dëshmu umeti për sinqerit e tyre, sikur se ka qenë ulemat që ka kaluar, por kasë për të vdekurit, por kasë për të gjallë. Edhe të gjallë në qëtë rrugë, që s'ka mundësi kjo met me met një kodë caktuar pa ulema. Kur s'ka met, edhe kur nuk ka me met. Wallahi bilaj qatë ditë, kur kjo met nuk ka ulema që udheqin, prit në kiametin e tënë. Ka që qëtër bëhet kiameti, largohet dia, njerëz nuk din kam jamajt, qëtër largohet edhe mundësia me jetu me jetën e kësaj toke. Prandaj, ata që flasin keq për Sheikh Ibn Bazën e Mullah, Sheikh Albani, po i marrë këta simbole, këto ndriqimet e dritës në këtë jetë, që kanë ndriquar rrugën e muslimanëve në këtë shekull. Apo Sheikh Uthaymin rahimullah, këta tre djej, këta një djeli i umetit për këtë kohë, që kanë ndriquar jetën e muslimanëve dhe kanë uzuar rizgjimin drejt rrugëve të sigurta. Ai që për ta flet keq, se kanë qenë ku e diun çfarë kanë bërë kështu me radhë. Me ta zbon rahat. A kanë mundësi me udhëzu? Kur vallahi. A kanë mundësi me pas dritë në gjuhën e tyre? Nuk kanë mundësi, nga se është fikur fillimisht drita nga zemrat e tyre, e pastaj ka tepërtuar rësira dhe në gjuhët e tyre. Po, a ka qenë që shtu të edhe në herë? Po këta janë pasarst,
e diku që ka qenë përpara. Të atyre që patën guximin me i thonë edhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam bëhu i drejt, se që tu ka zu drejti. Kujna? Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, në shkavit, në të hakut, haku i thuhet gjithkut, edhe pejgamberit ku flasëm, ftyrja thojmë edhe. Mashallah, çfarë haku. Mi thonë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të bë drejt, apo edhe në të kujna, edhe ky del burr i guximshëm. Mja ka zu hakun Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E kur Omeri ka dasht mja këput krejt rrojnë të ersinave, edhe mësë me pas më ersina për heq, apo ka dasht me rahatu mirë Omeri radiallahu ta'ala anhu, i ka thonë Muhammedi s.a.s. nuk këputet kë ersin me këput në kukës ti, lera ata. Se me konë që këputet e këshumë këput këta, pas këputet kja, se kja është trashigimi. Kanë me ardha tha që, kanë me lezu Koranin me gjuhë të tyne, po nuk është, apo në relacion e ndryqimit të zemrëve të tyre. Prandaj, o filisani nuran, të ketë në bëgjuën ti me dritë, aja dritë është kur njeriu i largon pengesat që e silë në ersinën, e pengesat që e silë në ersinën në sy është shikimin haram, e pengesat që e silë në ersinën në vesh është ndëgjimi i gibetit dhe bartës fjallëve dhe i harameve edhe i muzikës, e kështë më ratë. Pengesat që pengojnë të folë të hakut është keqpërdimi i kësaj gjuhë në përbuzin dhere të ulemave, e të muslimanëve, të muslimaneve, kur të qofë se ta? Wallahi që i përgojnë muslimant, ka fikë në mas të madhe dritën e gjuhës. Ai që bartë fjallë, ai që shpif, që akuzan, ai që paragjykan me gjuhën e ti, apo pa dyshim se ka fikë në mas të madhe dritën e gjuhës e ti, andaj e ka pamundsuar të folit e hakut për me gjuhës e ti, nga se mungon drita. Dhe ka thonë fund pejgamberim, o a'dhim li nuran, o Zot edhe marrit nurin, edhe unë i luta për to, po ti lërit ma edhe ma tepër nurin edhe. Diri kur rritet ky nur, diri në atë masa që Allahu xhallahu ala thot, për ditën e gjykimit, nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Surën Tahrim në ajetin 8 Allahu xhallahu ala flet për besimtarët thot nuruhum yas'a bayna aydihim. Para mëna dritën që kanë pas këtë botë, Allahu xhallahu ala u ka shndërruar në dritë të pashme ditën e gjykimit apo. Që e shohin udhën drejt xhenetit. E duke ecën këtë tim thon atmim lana nurana. O Allah, na plotso këtë dritë, veç edhe pak sotim të gveni i dritës apo. Atmim lana nurana. Dhe gjithashtu Allahu xhallahu ala përmend se ditën e gjykimit, drita që kanë me pas besimtarët që u del nga gjuha, nga vesht, nga syt, madje dritë që u del nga vend të abdesit, këtë ku ka prek ujë abdesit, yaumul qiyamah bën dritë. Ashtu që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë ku ka prek, këtë bën dritë, këtë shëndrit. Prandaj edhe në bazë saj Ebu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu që e ka transmetuar këtë hadith, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka me i njoft umetin e tij ditën e gjykimit në bazë shkafit, jo me lezoftim, po ka me i njoft në bazë të kësaj drite. Se kanë me konë gurren muhajgjelin. E shka është gurren muhajgjelin? Gurren, në gjuhën arabe, është përdoret për kalin, i cili do të e ka një ngjyrë caktuar, po e ka një shenjë të bardhë në ballë me të njihet atë. Apo e kjo shenjë identifikuese që e zbukuron këtë kali, që kjo është ajo që është ajo drita që e dallon prej tjerëve atë. E Buhari ka thonë se kush merr abdes, i shtohet kjo gurreja, i shtohet ndriçimi, i shtohet identifikimi. Ka thonë pastaj e Buhari, fa min istata minkum, kush ka mundsi për juve e një mund dhe figurët i falyafal, me e shtyje dhe manalt pak këtë ndryqime të e banë. Kjo është mendimi e Buhari's, andaj i ka la dur dejnë krah ka e bërë për me rrit dritën, me bod, ju vejt këtu, për me bod dritë deri kanalt, apëton. Apo që sa ma te për me ndryqu, jaumul qiyama, apëton. E kanë me ndryqu besimtar nga gjithë thaon kanë me ndryqu, ndërsa munafikat kanë me mbet në terë, ata që falc kanë marrë abdes, falc kanë thonë njëna musliman, falc, apo në këtë dunja janë ndryqu me muslimant, me emnat e tyre, me nejet e tyre, me letë nëftimet e tyre, me deklaratet e tyre, janë ndryqu në këtë botë, janë trajtu si musliman. Por jo me të kemë ndahet, i sinqerti këtë munafiku. E munafika që ka thonë? Undhuruna, nakde bismi nurikum, këshuni pak kahna, të marrë me pak disë me të më tërë Allah. Këshuni veç këshirni, të marrë me na pak dritë. Ska më dritë,
Sot nuk ka më marr dritë fals. Andaj këtë dunja ka mund si fals dikush më ngrit në emën dikujt. E më ngrit në emën diçkafit. E me fals ka mund si. Po jo më në kjame, del në shesh falsifikatori edhe falsi ti. Del në shesh originaliteti. Prandaj, ka kërku pejgamberi sa osam që ta merë ditën originale nga kjo botë, që del nga e tërë qenja e ti, madje është përrëth qenjës e ti dhe mbi qenjën e ti, nga të gjitha anët është ndriquar, me këtë dritë që do të ndriquat jo më të keme për shku dirë të Allahu Gjallahu Ala. Dhe për funda që duhet të ndëruar është se burimi kejkë së ditë është imanin zemër. Sa ka këtu iman, fillon drita me dalë jashtë. Na nuk e shojmë këtë nur, apo si nur, këna me po jo më të keme. Inshallah. Mirë po, a përjetojmë këtë nur? Po. Qysh përjetojt këtë nur? Qysh ndijet këtë nur? Me pengimin dhe i harameve. Sa ma është e fuqishme ndalesën dhe i harameve, dije se kjo është dikimi i nurit. Ku e dim këtë? Ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Hadithin që e transmeton Muslimi në Sahihun e tij. Buhariu dhe Muslimi të dytë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "La yazni az-zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min." Nuk mund të jetë besimtar një njeri në kohën kur ai bën zina. La yazni az-zani. Nuk ndodh njëri me bëj zina e që në atë kohë me konë besimtar. Nuk ndodh njëri me pije alkohol e që në atë kohë me konë besimtar. Nuk ndodh njëri ka thonë, gjithashtu të zmetë të tërë pejgamberi sëm, ka thonë, edhe nuk ndodh me e uzurpu dhe me marë pa drejtësisht pasurin e dikujt e me konë besimtar. A i bjen kësaj që pinë alkohol e qafir? Ja, nuk i bjen kjo apëtën. Se imani është një iman i trajtimin këtë dunja, po besimtar, me rregullat e caktuara, dhe imanin kuptimin e dritës. E këtu ka mohu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e mohon këtu imanin la yazni zani wa huwa mu'min, e ka mohu të qenë besimtar në kohën kur bën zina. Çfarë mohimi të imanit ka bërë? Jo të imanit kuptimin juridik, imani është kjo musliman, jo këtë kuptim, po kuptim të dritës. Nuk ka mundësi me pas dritë njëri, me ndriçu imani me bozina, e pamundshme është. Duhet me e fik imanin, apo për mujtë rahat njëri me kësoj me rakës e u dhaptan. Me fik dritën e imanit, me fik ndikimin e imanit. Kasi nuk ka mundësi njëri me pas iman, subhanallah, të ndezur, dhe me pas iman të ndriquar, edhe me e bozina. Kur së shke mundshme? Kur? E pa mundshme është. Nuk ka mundësi një njëri me pas të ndezur dritën e imanit e me pi alkohol. E pa mundshme është. Nuk ka mundësi njëri me pas të ndezur dritën e imanit e dikujt keq me i bo. Me keq përdor pas në dikujt. E pa mundshme është. E pa mundshme është. Nga se imanis në rahat, Allah, i djek të gjitha. Djek. E dënë me konë rahat, sa i bon zhurëm shumë. Ushton shumë s'len. E dënë me bo e fik zonin. E pastaj nuk një zhurëma. Nuk një zhurëma. Mirë po alarmi i ndezër. Po nuk mund është mësmonia. Nuk mund është rahat. E pa mundshme është. E kur të fik imanin, e fik, kanë e fik. Ti nuk e, për shembull, sikurse ato dyqanet ose objekte që i kanë, sistem alarmus. Apo, kur të fikë sistemi, nuk nënkupton çrrënjues e sistemit, ajo që aty është, po është deaktivizu. Me që deaktivizu, i ka shifrat caktuar, tap e prek, e deaktivizon. Edhe këtu njerëz po kanë shifrat caktuar me teuil caktuar, apo po e deaktivizojnë imanin. Edhe tani pja bujnë halal vite do punë ato. Pse? Pse ka deaktivizu. Por pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thonë këtyre njerëzve, kur e ka pyetur ja Rasulullah, "Mal ithm, çka o gjunahi?" Ka mundë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që Allah e ka ndaluar dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Çka gjunahi?" Kjo është e dirë, kjo është kuptimi juridik. E ka pyet për te asaj kur s'di çka o gjunahi, çka o gjunahi. Sa ata, a ka pyet shkëniri pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Mal ithm, çka o mëkatin kuptim zinas?" E ka ditë këtë punë Allah. Po kur nuk di a o gjuna o gjuna, kur nuk e di a kam për Allah se kam për Allah, a e kam me drejtësia pa desi, që tu nuk për di, ka thonë pejgamberi sasëm, el ithmu ma hake fi sadrike,
wa karihta an yattali'a alayhi an-nas. Muhamedi zëm ka thonë, a do më të që a gjinohi, diçka që atë krunë që të njëgjëk, s'lera hata, pëtën. Edhe s'ki qef tjertë me ditë, pëtën. S'ki qef më po, e fik ditën. S'ki qef dikush me ditë. Ja ke gjithë një arsye vetës tone, që ja ke qelë udhën haramit. S'ki qef më bëma me kërkan këtë punë, as me qelë kërkun heq, që është duhet, edhe vazhdojnë më tutje me shkjerën e haramit. Që kjo ndodhë kur të fike drita, veç. Drita e ndezën, qartë e në senet, nuk ka kushtet pa qartë, janë qarta këtë senet, ama duhet me konë drita e ndezër. Prandaj ky nur na duhet ndëruar për të na penguar për gjinohet, për mëkate, për të na treguar shiqare se ti e din se kjo është haram vallahi. E din shumë mirë që kjo s'bën. E din. Ani ti bush mja pru 100 argumente, fakte, ajo të çka është, por për me ecë që kjo punë drejt halalit duhet me shkim dritën apo. Ama drita e ndezur nuk ecë valla. A shiqare po duket që është, do për mejdani u dal që është keq. E kur të fik dritën tani po del edhe sevap edhe vajxhib në shta, Allahu na fal. Për këtë arsye, na duhet drita vëllëndruar, ndikimi e të Allahut e nur tek ne është që ta përdorim këtë dritë për gjallërimin e zemrave. Ta përdorim këtë dritë gjithashtu për të pasur vërtetën, për ta folur vërtetën, për ta ndëgjuar vërtetën, por gjithashtu për ta përdorur këtë dritë që na vjen nga emri i Allahut e nur, për çfarë arsye? Për të vendosur pengesa mes neve dhe mes harameve. Ato perde vllai nderuar që po pengojnë depërtimin e ditës së Allahut në zemrën tënde, hjeki apo edhe përdori si pengesa mes teje mes harameve. Që drita Allahut marr lirshëm, ndërsa mëkat me kon të penguara me pendën e perdeve të ndryshme, të cilat kanë qenë të vendosura në vend gabim. Në qoftë se kufri është pengesë marr drita, merre këtë kufër apo ktheje në iman që te këto pengesë. Vjen drita, pengohet gjinohi. Në qoftë se bidati është pengesë me depërtu, drita Allah xhallahu ala, largoje këtë bidat, shndrojen sunet ka, sunetin bën pengesë me depërtu gjinohi, edhe punë të tjera të këqija, dosa lireja rrugën rrezëve të sunetit pejgamberit e kështu me radhë. Andaj këtu janë disa ndikime që na vjen nga emri e nur dhe ne për fund e bëjmë duan që ka bërë dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që Allahu xhallahu ala të na ndriçon zemrat tona me dritën prej tij. Edhe syt tonë dhe vesh tonë, edhe Allahu xhallahu të na ndriçon të kaluarën tonë dhe të ardhmen tonë, djathtas dhe majtas, edhe të na e plotson këtë dritë deri në takimin me të. Allahu na mëson që na jap mundësi ta shohim fytyrën e tij, duke na jap aftësi dhe mundësi që ti përballojmë asaj drite e cila po shfaqen këtë botë do të diçtë çdo gjë para vetit. Allah ju shpërblet me kaq për dhofon sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima kathira.